Ministria e Mirëqenies Sociale parashikon organizimin e aktiviteteve të shumta me rastin e 25 vjetorit të ditës së rinisë. Ministri Blendi Kjosi ka deklaruar se 8 vjetori është një datë që nuk harrohet, pasi ndryshoi qasjen politike në Shqipëri. Për këtë ai u kërkoi të rinjve që në këtë muaj aktivitete të flitet më shumë për rinin e sotme dhe problemet e saj. 25 ditë, të cilat do të flitet vetëm për rinin. Ne do ju kërkojmë juve, strukturave të shoqërisë civile, përfaqësuesve të grupeve rinore, që gjatë tyre 25 ditëve, në çdo cep të Shqipërisë, në çdo faqe internet, në çdo hapësirë publike, në çdo hapësirë mediatike, ne të kemi mundësinë të flasim për rinin, për problemet që shqetësojnë rinin shqiptare sot, për problemet që ka kë moment të zhvillimit të vendit tonë. Ministri Kjosi theksoi se qëllimi i këtyre aktiviteteve është që të forcojë edhe më shumë rolin e të rinjve në vendimarrje dhe ta bëjnë zërin e tyre më të dëgjueshëm. Me këta piktore.